për jetën, ndërsa ende nuk dihet identiteti personave të tjerë të cilët kanë gjetur vdekjen në këtë ngjarje të mërsi shumë të rëndë që ka ndodhur në qytetin e Shkodrës. Forcat shumë të policisë cilir ndodhen në vend ngjarje, po kthyen kamerat e sigurisë të objekteve përreth për të bërë të mundur kështu dhe zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje tepër të rëndë, e cila duket se pas një qetësie shumë të madhe në qytetin e Shkodrës sërish bandat duket se janë zhuar dhe duke ngrënë kokat e njëri tjetrit. Po, Teodor, më konfirmo, ka ende viktima të cilat ndodhen në vend ngjarje, shikojmë forca policie të shtuara, por gjithashtu edhe ekspert mjeku ligjor, cilët po mbledhin prova. Nuk e di sa arrin që të shuash nga pozicioni që ndodhesh. Paktën nga jo që shikojmë nga këtu ku ndodhemi Ilir, kemi mjaft distancë nga vendi ku ndodhet automjeti në cilën duket që qëndronin viktimat, nuk shuhet që të ketë trupa të tjerë që ndodhen në vend ngjarje. Janë vetëm ekspertiza mjekologjore e cila po kthyr vendin e ngjarjes për të bërë të mundur dhe dokumentimin e plot të saj. Si shihet nga pamjet, kemi një distancë të largët nga vendi ku ndodhet automjeti tip Benz dhe është e vështirë për të dalluar nëse ende ka viktima që ndodhen atje. Por pak minuta më parë u largua dhe autoambulanca e morgut qytetit Shkodrës me trupin e fundit të viktimës që gjendej në të, ndërsa si që thash dhe pak më parë kemi të konfirmuar që është 4 numri i viktima, ndërsa dyshohet që të ketë edhe personat të tjerë të plagosur. Pra, ajo që është që bën më të rëndë këtë ngjarje është fakti që një grua dyshohet që të ketë qenë kalimtar i rastit dhe ajo si pasojë e breshjes së plumbave ka humbur jetën në spitalin e vendit. Po, Teodor, të paktën me sa arrim që të kuptojmë nga vendngjarja, ka qenë një makinë lëvizje e cila ka qelluar kundrejt automjetit që kemi në pamje në këto momente, pra makinës që ka devijuar nga rruga dhe është gjitur në trotuar, por jo vetëm ka, që edhe fakti që janë përfshirë në këtë atentat edhe kalimtar të rastit, ma do mendja që dinamika ka qenë e tillë, apo jo? Ke detaje në lidhje me këtë? Të paktën, nga ajo çfarë kemi mundur që të mësojmë dhe të shikojmë nga vendosja, nga mënyra vendosjes e piketave në vend ngjarje, dyshohet që automjeti të jetë ndjekur për më shumë se 100 metra dhe të jetë qelluar edhe në lëvizje nga autorët e dyshuar të kësaj ngjarje për të ndaluar më pas në vendin ku shihet tashmë që është i rrethuar edhe nga grupi ekspertizës së policisë së Shkodrës. Pritet që të shikojnë edhe kamerat e sigurisë, siç e thash më parë Ilir, për të bërë të mundur kështu edhe zbardhjen e plotë të dinamikës së kësaj ngjarje, por këto janë dhënat paraprake që kemi mundur që të mësojmë deri në këto momente. Teodor, a ka prezencë të drejtuesve kryesor të policisë së shtetit atje apo ndoshta edhe familjarë që kanë marrë vesh nëpërmjet mediave për këtë atentat? Çfarë arrin që të shuash? Atëherë Ilir, mund të themi që nga rrethrotullimi i fundit që është në dalje të qytetit Shkodrës në lagjen rus, rruga është e bllokuar për gjithë automjetet, edhe për kalimtarët, të cilët nuk janë lejuar që të kalojnë për rreth perimetrit të vendosur nga policia Shkodrës, e cila dyshohet që të jetë edhe skena e krimit ku mund të ketë element që mund të çojë në identifikimin e autorëve të mundshëm të kësaj ngjarje, ndërsa këtu duken drejtuesit më të lartë të policisë së Shkodrës patjetër dhe efektiv të forcave shqiptare dhe të ndërhyrjes së shpejtë të cilët kanë vendosur pika në hyrjet kryesore të qytetit të Shkodrës për të bërë të mundur edhe ndalimin e personave dyshuar të kësaj ngjarje. Po, Teodor, do të qëndrojmë sërish së bashku, unë ndërkohë doja që të përcillej edhe një reagim të fundit të kryetarit të grupit parlamentar.